Vreshtarët në Rahovec këtë sezon të vjeljes së rrushit e vlerësojnë vit të begat si nga cilësia edhe sasia. Megjithatë, sfidë mbetet vjelja pasi nuk po gjenden punëtorë. Traditën për kultivim të hardhisë së rrushit e kanë të trashëguar nga familja, ndërsa përkushtimi për të gërshetuar traditën dhe modernën përmes investimeve e dëshmojnë me punë dhe angazhim. Këtë bën familja Hoxha nga Rahoveci, të cilët kanë në pronësi 8.5 hektar vresht dhe podrumin për prodhim të verës. Pandemia ka bot vetën, shumë pak kemi pas shitje. Faktikisht do kem problem për punim, se faktikisht nuk kemi vendën verari që këtë kasasi të rrushit të përpunojmë. Si do tjetë në tarëmën, nuk i di, po viti 2020 dhe 2021 me të vërtet e konë të vështire në tregun, si të Kosovës, si eksporte. I riu i familjes, agronom Nesimi, thot se këtë vit mund të krenohen me cilësi dhe sasi të rrushit të vjel, të cilin 99% e përpunojnë në podrumin e verës. Këtë vit 2021 jemi shumë të knaqun, cilësia është jashtëzakonisht shumë e mirë dhe rendimenti si vjet, viti 2021 është shumë ai lartë. Duhet përkraja ma shumë e prodhimeve vendore dhe besoj që nga bujësia do të ketë lëvërdi shumë të mirë. Vreshtarët e familjes Hoxha nga Rahoveci thonë se për kushtimi për punë dhe për punim të rrushit, për verë cilësore, për treg të brendshëm dhe eksport, nuk mungon edhe për kundër mungesës së fuqisë punëtore për të realizuar këtë proces më lehtë në raport me vitet e kalura, gjithnjë duke synuar tregun me cilësi.